përshëndetje për gjithë, unë jam Paulina Nushi Muagjiri dhe sot në emisionin të vërtetat, bashkë me shoqën time Besionen, kemi me i tregu të vërtetat e shoqërisë tonë, të cilat sigurisht se në gjitha trofimin që kemi me edhon, kanë me pas shumë momente qesharoke, me cilat uroj që keni me qeshe dhe ju edhe keni me uknoq, e transmitoj me energji pozitive. Tash, Besiona, prezentohet. Përshëndetje për gjithë, unë jam Besiona Shkreli Vokshi, jam shoqe e Kahmoç me Paulines. Fillimisht ju falenderoj gjithëve për ftesën dhe shpresoj që gjitha që kemi më thonë kanë me qenë vërteta dhe për toke. Po sigurisht se janë vërteta, po e nisi unë me fytyrën. Hajt nisi atje para. Se i mora 2 litra. A e ndjerë ndë një herë falenderuese për mua, më të regon ndë një periud. Sa mirë me janisë me kësë pytje. Hajt. Jo, më tregon ti fillim. Unë më janis me të tregua? Tani tregoj dhe unë. A din qysh, nuk po du me bo shumë zyrtare këtë mua bet, po zdindë është të ndonjera nuk ta kom thonë kështë direkte si. A gjithë ashtë. Po veprimet e mija kam bo me kuptu që gjithë më një më kom falenderu se që të kom pas shoqe. Je shumë e mirë, edhe më këtë gjithë në gjithë rast. Nuk po flasë për këtë periudën që tashmë nuk jemi ofër njëna tjetërës, po e di që kur do me telefonu mikun, ja ty për mu. Në fakt, të dyat, një jetën tonë, kemi pas periudat vështira, që i kemi të i kalu, po gjithmonë kemi qenë aty edhe nëse nuk kemi kon fizikisht, je kon aty për me shkru një mesaj edhe për me tregu se qka pëndodhë dhe me të dhonë gajrete. Kjo pjesa kur t'jop gajrete është shumë e mirë. Se ndë njëherë, kresh ka mundet Besiona me thonë, është ajo pjesa e saj e pike, po motër hajtë se bohet mirë. Sabër, motër se bohet mirë. A ta marrë tash në tjetër? Shalom del një. Si e kupton që jam nervoz pa e të reguar fare? O, zëtë, o, zëtë. Unë e ty, moj me tash, po përgjigj në njerë une. Unë e ty zakonisht kuptoj prej mimikës ftyrës, dhe kur i lëviz sytë shumë shpejt kështu, e kuptoj që diçka së është në reku. Që ajo mi afton mu, mos të janis të na kur janis mu adeti aty. Në fakt, pjesa kur ti dalosh që je shumë nervoz, është pjesa kur ti folë zyrtarisht. Edhe në vend se me ato nikneme që i kemi, të kthehesh me Paulin, ose flet për dikën duke ju referu në emër, atëre kuptoj që puna me të vërtet ku ka serios. Po, zakonisht pa, o të kom tjetë, pa. Po. Ok, apë vazhdo të tjetë. Adha, ime. Te trego diçka që nuk të pëlqen tek unë. Mun fakt, gjithë mun ka bu nervoz, fakti që je shumë e butë. Po bre, hajtë gjithë e thush të. Edhe gjithë mun e kom pas atë përplasjen që je të mbu nervoz për bol njerëzve të cilë ndoshta na i prishin njerëva të në maksimum edhe ti keshe durimin me i dëgju, ndërko unë e thesha gjeje një formë elegante me e këput mua betin, edhe kjo përshka këtë mirësisë të tepërt, me të gati përshambull të i dëgju dikon që na lodhë këtë trunin maksimum. Që nuk të apë marrë si kompliment, nuk të marrë vishë. Të merë që të duvojë, në që musë më pelqenit. Edhe gjithë më nukër. Më kujtojt një rast, një shoqë e jona është vënu gogja shumë, ka qenë vera, pika e djelit. Na të e pri. Ti insistëshe në e pritë. Ndërkohë një insistësha me shku se s'më isha me për balutë në zetin. Edhe pjesa kërë pa të bo mas shumë të nervës është që ti ishe kretë oke me në pikë djelit. Po duke me prit qiken. Po, do me thonë, për pos të rasti, kom në dhe shumë e shumë rasti tjera që mu ka desh në prit dikën dhe gjithë mone kom arsye tu, kështu që kjo është pjesa jemi. A, më jo, jo, dush me ndu. E që ka të më të pëlqen të kun? Qa është ti me nga të regu? Qa së më pëlqen të ti? Kur gjuhë vishka njere që flet ma shpejt, për ndurju që jena okej, me sëndë tjera të kum ka alzu, tash mus të shuaj ma shumë. Qka na unë mendoj që njëtë në hynë edhe në dalin shokë e ndjeshme të nga me fillu nga me qajtë. Jo, nga me qajtë. Se për para mendoj në anë tonë që ka mundë me thonë prapa ekranit. Gjithësësi tash me pak dozat të seriositetit mendoj që njëtë në tonë hynë edhe dalin njerës të cilë kanë me qenë aty në periudat të caktuara, por kur njerëzit janë aty për periudat të gjata, kjo e bën diferencë në mes të raporteve që njerëzit kryojnë. Kështu që ajo që ka neve nga bën ndoshta shoqe të mira, është fakti që ndoshta nuk takohemi një muj, dy muj,
edhe kthehemi prap aty ku kemi qenë në pikën ku e kemi lënë, edhe nuk ndryshojmë as njona, as në muhabet, as në qasje, as në në formën se si komunikojmë, por në anën tjetër është edhe fakti që ti gjithmonë edhe unë gjithmonë e di që e ki dikon që nëse veshkime pasni të losh edhe duhet të ndim, e thirë edhe dytë natës edhe së dvjen hishmare që ja prish gjumin. Asë stanin për atë farpunë. Po bashkë për pajtona, edhe unë e... Ashtu si që tha kolegja. Ashtu si që tha kolegja. Ska problem aty asë fëmijëve, si co problem. Edhe unë mendoj që për pos që jemi tipat të, mos thëmë të njëjtë, po shumë të ngjajshëm, një rol tjetër të rëndësishëm e ka lujtë edhe kjo stazhi, periudha e gjatë që njihemi, edhe periudha kur kemi fillu na veç me unë njoft, kemi konë shumë treja, sa kemi marë fillimet e aktiviteteve, ndryshme tjetë, dinë sa është faqja, sa trajnimi, ka ndodhë, gjithë ka jemi konë bashkë. Edhe dhe më thonë, gjatë gjithë kësaj kohë ka pasë provojat ndryshme, ka pasë periudha që dhe na kam pjekë dhe na kam afru ma tepën. Edhe besoj që kjo ka lujtë një rol shumë të madhë, edhe për kundër fakti që disa njerëz e kanë një kimi, është interesante, kanë një kimi të përbashkët me zveti edhe me shku në fund botës, prapë nuk ndryshon kur gjo. Sakt. Këto e dëshmonë edhe një periudhë gjatë që kur i kemi ndo profesionet, studimet, ti andej, unë këndej. Po, është edhe fakti që unë si jetoj në pej, mu të jetoj në pej edhe prapë kur gjo nuk ndryshon. Ja, shumë e bukur, s'ko më deshë më ndo. Edhe, dhe më thonë, edhe në qatë periudhë kur na jemi kemi qenë shkputme, na nuk kemi qenë shkputme, dhe më thonë, prapë se prapë kemi pas kontakt, kemi vazhdu me bisedu gjere gjatë. Sakt. Edhe kur jemi taku në periudha caktume, dhe më thonë, ka qenë sikur mu taku dje. Sakt, sakt. I rikthehemi prapë që aty ku kemi med, bile me bu me u taku në rrugë, vesh janisi me kesh palidhje. Po, po në ditë, tana, përse ka ndonë. Unë e vesh kesh, edhe më vjen me kesh, me më vedi kush pëse po kesh nuk di, vesh më vjen me kesh, është. Tregon do një shprehje timen që më karakterizon. Unë ta shpët përgjigjën e para. A ta thëmë kacaronin? Dhe më thonë kacaronin o shprehja që kemë përdur mas shumë ti, edhe pse nuk di me jep një spjegim të sakt qka do me thonë, prej nga vjen, sa mëj me lidhë, ndështë ta akon me atë periudën kërë kemi pas një shfaqe që unë e kom pas rolin e bebes. Po. Edhe që i përdërsha pak shprejet e bebave, dhe që ty dika jam inspiru, Paulina, ma ndej diku ka dohali kacaronja, nuk e di vish, dhe me thonë, vish kacaronet këmë tjerë. Paulina, dhe me thonë, roste ma serioze, kështu, ma zyrtare. Po, Paulina. Në fakt, që kjo shprejhja nga ka karakterizu të dyjave, se ka njëzi që nga kanë gjufë, ka ndohali të ajo, se që ka dhe me thonë, vla kacaronet, dhe shpesh her jenë ardhë në pikën që s'pi u marim vesh. Po që s'ka lidhje, na u mërshin vesh me dëfar kode dhe te i ka lejke. Në rëndësina e na kuptu tash. Te i ka lejke. Së mundëm të anë me vinë. Dhe me thonë, te kjo që t'ja ka qarunës. Po të më shku njerë të frizeri. Po se kjo e ka memoria në top. Të më kjo i bon men. Po të më shku njerë të frizeri. Edhe na dyat, halos këshim dojnë pia ti rolit në teatr që e patem lujt. Edhe folëshim sikur jemi në rol. Treja. Edhe ta është shumë i shkum nerva frizerit, sa që na keshim pa fien e arsyes, keshim pa fien. Edhe ajnë një moment, a një armi ndrej shlok, a një armi kesh. Tha se di qështë po kesh një palidje, tha dhe s'po ju marrë vesh. E kishim edhe shok, po qatë shumë aj u iritu me qesh u rënton, sa që ta është neve na u kesh, kemse aj u iritu, edhe vishë përfundum të mos kërë kërë që... Po, dhe më thonë, e kemë pasë që të problem, kështë që gjithmonë ka vazhdu me qenëve së dështë, që kërë janis me kesh për diçka, të nga zdi mundohëll. Pe di unë e tash për çka ke, edhe pëse s'ma thush, po të nga dhune e kesh për palitje. Gjusë qesh me së thome për çka ke që kjo. Pjesa ma e mirë është që në rastë shumë serioze nuk du me e pasë ofër. Po, dhe mos provozot me shku dikun edhe ndodhi shka kushedi unë se që ka, ju që ti e ki në shenjë mas respekti për vendin ose në gjarjen që ka ndodhë, po thjesht është shumë e fështirë me e pasë për balë, bilja dhe shtash është të mështi me keshtë. Asë nuk e dim për çka. Nuk e dim për çka. Qapë, shonë jam asë serioze, kjo është pak ma kështu ka qef me keshtë me shumë. Bu mështirë me keshtë prezenta asoj, qështë do po. A ta vazhdoj me pytin tjetër, ne? Cila nga ne me ndonë që ka talente më shumë? Nga ka ra me punu shumë treja, edhe në periudha kur të rinjtë nuk mereshin me aktivitete,
edhe na jemi kon të itura me punu. Kemi punu në organizatë jo qeveritare e cila merrej me informimin e të rinjve dhe edukimin e të rinjve edhe mbi çështje të ndryshme, edhe mbi smundje seksualisht transmetueshme në atë kohë, droga, trafikimin e qenieve njerëzore dhe shumë sene të ndryshme, edhe pastaj duke i bëu këto aktivitete, e kemi pasur që e kemi një talent të përbashkët edhe për aktrimin, edhe kemi vazhduar, kemi pasur disa shfaqje teatrale që i patëm luajt në shumë teatro të Kosovës, edhe se di pse, por dyshësi sikur i gjeshim ato talente të përbashkëta, na pëlqen me vallëzu, na pëlqen me këndu edhe pse s'kemi talent asnjëna për me këndu, po këndu. Aktrimin na ka pëlqyer të dyjave dhe kemi pas gojja talent për atë pjesë. Edhe mandej zi pse s'kem vazhduar ne. S'është von kur. edhe mandej i kemi nda rrugt në kuptimin e profesioneve që i kemi marrë. Unë kam vazhduar me gazetarinë dhe Besiona e ka studiu menaxhimin, hotelierin dhe turizmin edhe pastaj ka vazhduar punën në drejtim, kështu që nuk e di kush ka më shumë talente, talente të përbashkëta edhe të ndryshme kemi. Po, unë mendoj që gogja ma oratore se unë, ndoshta në këtë aspekt isha mujt me, ta shpëtu me të komplimentu, pak dhe se... Di, ndoshta e bëm profesioni, faktin që jem su me qenë para kamerave, por që kush ka talente më shumë e kush më pak se di. Me desht, me na testu mundeni me na shti me vazhdu, vazhdojmë dy jatë shumë. Po, krejt gjandrët pa problem, në që mësë ndi. Me këndu këndojmë, por... Jo s'kom zoba la, por me këndu. Qysh nuk është talent, është dëshirë, po, adhe që thonë... Me përshmi po që vetë, se ja. Nuk po s'kom aspirata da tjela. Edhe për pjesën tjetër, se di, aktrimi është i përbashkët. E kemi edhe një pjesë tjetër që pa tash më kujtu. Zakonisht na dhe si tipa jemi të ndihshëm shumë. Edhe në pjesën kur aktrojshim, dhe më thonë që atë ndjeshmërin tonë e shpreshim shumë. I kemi pas një periud kur mbajshim prova në teatrin e Pejes, edhe u ko një regjisor, Ahmet Jakupi, mbajmen. Edhe kishim pjesën e një recitalit aty. Edhe më thë, ke shumë mirë po aktroni, po pse bre dyqy shumë dhem, shumë pëllun, dhe ke shumë piru dhe vetlat, kur pasi, dhe shkaj në mësu, ke shikaj që ty. Po shumë dram. Unë në fakt, soherë që dëgjoj Ramadan Krasniqin, më kujtohet periudha kur si treja kemi shku vazhdimisht me dëgju Danin në Pej, edhe gjitha të kongë që Dani i këndon të edhe vazhdon i këndon, dhe më thonë mjë hapi nostalgji për atë periudhën e rinis kur e kemi ndjek Danin, ku është Dani edhe na kemi shku aty, po me këndu diçka prej Danit, vish mundeni me na për cilë në sfond regjia. Le të këndon Dani se vish ka e prishim. Ja, jas. Nuk besoj që moja asë mjë afru. Edhe një qështje tjetër është që gjithmonë keshim është kur këndojmë edhe në të pëthonë për hajgare gjithmonë, unë tekstet ka një herë i qaloj. Mos. Edhe nuk po më kujtohet asnjë një prej teksteve që patëm kesh shumë. Unë janisa me thonë që është më pëlqej ke ritmi, edhe dëgjush janisa me ndje shumë kongen, po tekstin e kësha pa huqë komplet. Dhe me thonë një problem të cilin e kemi, është që Besiana me numra edhe me tekste ja huqë kështë. Edhe gjithmonë kërë e merke me tregu diçka, e shisha që ja ka huqë numrit ose tekstet edhe mu kesh këte, për s'misha mi tregu që kjo këngë nuk se... Unë më ndesha që e ka mirë, që kjo keshke. Po, kjo, që ta shdi prapë kërë e merke vesh tekstin, që tekstin është gjithu të vesh dhe kekë në ke verzionin e vetë, kështë që ma mirë lejeni me qëtë. Që më konë në ljumë të me qaj që më standin, a rada e më ma tregon do një mendim që e ke për mua dhe nuk ma ke thënë asë një herë. Hajde, kujtë. Edhe që kjo pak po mdo këtë shumë, e ndjeshme si pytje. Ako është që unë prap... Po mdo këtë. Ta është duna me mendu pak me gjithë, se realisht të më thonë shumicën me mendimeve, jo shumicën, krejt mendime që i kom, ti kom shprej në një formë ose tjetërën. Po ndoshta, pëso është i raport që po buem bashkë në një emision, nuk të kom thonë asë një herë që je femën e zgjuar. Qëta si ke frita? Je tip që shprehesh, dhe që kjo është një për vetyteve që më pëlqen shumë, edhe je fortëzoja je. Faleminderit. Qëto të shkurt. Në fakt, ne të dyat, unë po thamë nuk e dinë se ka diçka që s'ja kom thonë, edhe të mirat edhe të këshijat, edhe me shojt, edhe me uru, edhe mu nërvuzu, edhe... Pse di shka, dhe më thonë gjithë shka.
por që ajo që ka të bën për shtypjet e Besiona, është që ajo urtësia e saj përcillet me një njerëzi të mëdhe. Edhe sot është e rrallë me taku njerëz të cilët kanë njerëzi edhe e ruajnë ato në vete. Do të thotë, nëse e keni të lashe, jo veç unë, po kushdo që e nje, e thirë, okej, okay, mundohet gjithçysh me të boqare. E, nuk është ja kom thonë ndë njëherë, por që... Qe dhe po mjëdhet me të përqonë. Qe ta është jemë, që... Rifati dhe o, binga ta është vishë mundën, në nga polaj. Edhe pse na shoqni nuk i kemi pas as njëherë në këtë loj mua beti që e kemi komplimentuajmë direkt njëra tjetërën, po veprime tona kanë të regu që, dhe më thonë, e kemi vlerësu njëna tjetërën, e kemi qmu, ju kemi gjind, po nuk është që jemi ullet dhe kemi thonë, Paulina, ti e një vajzë, Po. Faktikisht, na kemi thonë këshila edhe kritika, edhe për duke ndë njerë, edhe për profesionin, edhe për mënyrën që shjetojme, që ka bojme, e veprime tona tjetës, edhe normalisht që kjo e bën që atë raportin që ulem edhe ndoshta ka 4 orë foljem. E problemi më të madhin këtë rast e kemi me nana tona. Po. Dhe më thonë, është mami jem edhe nana e Besionës që duhet me bo negociata gogjat gjata që ato mi i këshyrë fmitë na me dalë, edhe më ndi kur dalim, ato fillojnë edhe bo nervës që shpi dalin 4 orë. Pra, nuk e di, kemi thonë gjithë shka, po që halo pas ka di shka pa thonë. Po ka gjithmonë, ta shështrava jem. Po. Që allan bje një e mirë, kështë të pak ma fani. Nëse do të fitoje 1 milion euro, cilë është dhurata e parë që do ma bëje? Hajtë parë, zotë që më shëpli. 1 kilogram hurma. ka që një periud gogja interesonte që Besionës për një periud shumë shkurt i pa të shtu apetiti gogja shumë në kohën kur kemi shenë adoleshente. Edhe gjatë kohës kur kemi shenë duke i bo këto provat e teatrit, më kujtohet që brenda një periud dhe shumë të shkurt, e ka hongër veç vetë 1 kilogram hurma. Do të thotë, kjo ka qenë, kam qenë te për e befasume, edhe s'mysha me besu që i hongër të vetë, edhe s'me të kur gjopër mu. Unë e gjithashtë dhëtë. Që kur i hongër që i me hongër të, kështë që ajtë, ka kalu. Edhe tash, gjatë gjithë jetës, është ajo pjesa ku unë e bëj hajgore me të edhe thëmë, okej, okay, krishka muj me të bli, është 1 kilogram hurma zonë. Allat mira, jo, kështë një ka ku gjithë. Soj, përket apetitit, vazhdoj me pas njësoj, kështë që... Sa më kështë bleti mu? Që ta kësha ble një orë, se gjithmonë jam nisë me ta ble, po diqysh s'ko mujtë me aqëllu stilit. Amo një që të shkën edhe me raste elegante, një kështu se nuk jetë tip që, që imban, a unë e kom pas me rakë gjithmonë ora shumë. Unë kjo gjithmonë e ka pas ato që do në shtut edhe orën me tregu që e ka shumë të mirë, a unë e gjithmonë ka shku nërva. Jo ba me tregu e kom knaz vetëm, po mirë që shdo kovë të ndjesh mirë edhe kur e tregon që po të përshen ajo që e ke vendosë në dorë. Ani, ani. Edhe, ndërko, unë edhe kur e qisha për rastë të solim, ne me nëzipre që a me shku shpe me heqë edhe kjo vazhdo në dhe sot. Ani, ta kësha marë një, atin kështë për me mbajt kujtim për që 1 milion shen. Për 1 milion shen. Po, ja, unë e 1 kilogram hurma. Preta shë dhe një, shko, spelovish me një orë. Ta kësha pagu edhe një pushim. Hajde. Një pushim ekskluziv, kështot. Me pushu mu knoq, pa stres, pa fmi të ungre, kështot në përdur, pa kur gjo. Amo jo me familje tonë, të po me mu. Unë e sa kështë dhe tonë që në krejt këtë periudën e gjo që jemi shu që asë njëherë nuk jemi shku të të bashkë. Ode, po, që ata mu kujtu mu kja. Gogja, dhe me thonë... Nuk është që është ja krejtë mare, të... Po, është pak mare. Të shky 1 milion, shë që rapytja, është pytë që është ja koha, ngarkesa, familja. Po, na pibojmë 1 milion, ndërko, Fikra dhe Gjili, nana tona, nga tash mundën me di që si t'i bojmë që ato 1 milion, mundën me këshirë fmi. Mos mbaj kësi shpresa, ka që fa të gjotë. Shkojmë di shka ma shkurt, për marim roga tjera, edhe po njëse, se ashtu nuk ndodhë kur. O, zëtë, o, zëtë. Tregon do një moment që sharak që kemi kaluar të bashku. Dishka. Që tash, unë e kom pak një problem që me memorje, sa shumë e shumë kemi pas raste, si mbojme në gjitha. Po, një që më ka kujtu, edhe është një me prej rasteve që sharoke, kështu që në ka ndodhë live, ka qene kemi pas shfaqen ndalë në duket. Edhe kemi qenë tëftuar në teatrin e Gjakovës, kemi pas Bodofonsa dhe atjet, këtu që vishimin apo, edhe në Gjakovë. Edhe...
unë kisha rolin e profesoreshes, rigoroze, t'i e kon... Nxënësja. T'i e kon nxënësja. Edhe unë e qyshmare, tash që kisha rolin me kon shumë serioze, kisha ma një qëndrime një shkop, edhe nisna me i kështu shumë rept në qendër. Po tash, ai teatri, tash nuk dija është halavi, qëtë periude ka pas një vashkallet madhe, di qështu. Edhe unë hitë së shkallën, edhe nisna me dalë, për entuziasm, tash që për dalë me mbaj që fasje. E të marë aty të marë në thu, nuk di gjovesh kërë shohë vetën. Moj men. E marë shohë vetën në mes të... Salës. Salës, nuk di që ka ndodhë. Po që që mirë ke improvizu, sa që mdoket e kuptun që unë urdzova, po shumë mirë e lidha dhe spata shumë emociona jo u haru, po që që shumë kemi kishë, boj me. Jo, problemi maj madhë kërë ma ne me dalë unë në skenë, ma sasaj, edhe pjesa u kërën e mirë, që unë e këmë pas me dalë në skenë pak si ilja zdrume, edhe dola të kërë. Në rrëdhë si kur ne jemi aktorët më të mirë a mbotë, po, ja dalim me aktorë që a gjbukër, amo pjesa që unë e së këmë ditë më nalë të kërë, është kur kemi dashtë me kërku mbështetje për kuvendit komunal të Pejës për njërën prej shfaqeve, edhe se dy treja entuziast dhe thamë adin qka, nësë kemi nevoj hish me pyt dikon që shmi apo direkt në zyret kryetari. Mirë dhe, na këna pas që dhe. Kumë dhe zyra e kryetari të komunës e Pejës, në atë ko ka qenë Ali Berisha kryetar, edhe para zyres, fillu mua betin, kush për janis me fol. Besjana për më thot, ti gjithmonë po fol, lem se unë e flas. Unë e maja unë, ti e me në shëfjallën, tash në dikur dhe shtë në shpre vetër. Thash, po hi, po e lypi kryetare, pja spjegoj, ti thash, spjegoj e pjesën tjetër. Jo, tha, unë e du me fol, dhe ti më së falhesh, tha, unë e po du me ja spjegu, thash, okej, okay, në regu. E hop, dire në aty asistentja. Për shëndetje, a moj me fol me drejtorin e PES. Edhe si ka thënë drejtorin e PES, jem ku në mbrapa. Ja huqa që aty, që aty ja huqa. Dhe ja s'ko drejtor, për ko kretar. Që në po ja huqa, di shtë anë për fjollin. Ajo është parë ka ndodhë, është që nuk e kemi lorë asme në dhëmë përgjigjen asistentja, nësë është aty kryetari drejtori, vishë e kemi mbildirën, shkollave të poshtë dhe kemi arru teve, e mbështetje së kupajtë. Edhe ajta kemë s'ka ndodhë kur. Jo s'ka ndodhë kur, se na u distancum për shkak të qeshurës edhe e pam që është definitivisht e pamundur më shku me furë me kryetari në gjendje, edhe mandira ka orë shumë mare, prap me marë iniciativë me shku, se tash e me ndoshim ajo asistentja me qëfar syri nashe, edhe thot këtu definitivisht jo një serioze. Jo serioze, po kushme. Nuk na kish leon me himrena. Hajde. Si e kujton takimin ton të parë? Neve na ka njuftu një shoqe e përbashkët, pra unë kam qenë pjesë e Peer Educators Network, a i ka qenë një rjeti bashkëmoshatorve që për qëllim ka pas edukimin në mes të gjeneratave të reja që kemi qenë atë ko, dhe në atë rjet ka qenë edhe një shoqe e përbashkët që në klasë ka pas Besianin, ndërsa me mua është njoftu aty në organizat Gresa Kurti. Gresa Kurtin që e përshëndes shumë. Edhe atëherë ka qenë një trajnim i përbashkët që e kemi mbajtur në gjimnazin e Pejës në atë kohë, do të thonë diku 14-15 vjet, i kemi pas. Edhe unë nga shkolla mjekësisë kam shkuar atje në weekend me mbajtur atë trajnim, edhe aty jemi njoftu, do të thotë ka qenë Gresa. Edhe mandi Gresa është shkëput për organizatës edhe na dyat kemi vazhdu me imbajt të gjitha ato aktivitetet, trajnimet, me ndjekë edhe me tutje, kemi shku edhe malarë në trajnime për trajnere, tutje, edhe nuk kemi ndalë hesh prej asaj periude. Pra, prej që atë hesh, jetë mos pat kush që në danë. Jo, Gresa shkoj në Amerikë, në mbetëm. Në mbetëm këto. Edhe. Mësa dhe i vonë janë akon me ato duksat me sponjë boba, të kujtoj? Po. Edhe kjo ka qenë, dhe më thonë... Kemi qenë qashtë thjeshta në atë periudhe në gjimnazit, sa që atë kujtojt e të nga kushkum, kur morën pjesë mbramjet maturës, unë kushkova për vetës më gjoftën, se bona të ndryshime u ljuba, unë dreqa. Prej dy qikave që me dëvërtit përdalim prej gjeneratave që po i shojmë sot në moshën kur na kemi qenë në moshën e vajzave që po i shojmë sot, 14-15-16, diferenca është shumë e madhe, se se në fotografit kur unë i shoj, jemi dy qika vogla të palymet, pahequra vetulla, definitivisht shumë thjesht, apo shumë entuziaste, të vrapu pas aktiviteteve, edhe që kjo nga ka bu me pas projekteve, një rini tepër, përmenoj, aktive, po edhe të lumëtur.
ne nuk është që kemi pas nevoj me punu, na kuptimin me punu për pare, po kemi vrapu për me punu, sepse që ashtu t'jemi knaq. Kemi qenë ambicioze, që t'jemi shprejt e senca, kemi dosh me punu. Qajo? Edhe unë mendoj që prej asaj pjesë, vishë kemi pas të mira. A shqyqare. Jemi kalit në një farë formë, jemi përgadit për pjesën tjetër tjetës, edhe unë personalisht ja kom po hajrin shumë. Edhe unë gjithashtu, e që kjo na ka ndihmu që me pas që ka shumë kujtime bashk, po gjithashtu edhe mendoj me dhënë shembull për vajzat e reja që definitivisht ja vlen me qenë shumë aktive në moshën e rinisë për me bo sene të cilat përkthehen mandej në të mirë të profesionit tëndë dhe tjetës tënde, po dhe të ndërtimit tëndë si njeri. Kështu që na dyja të kemi të zhvillu ma të mendimin kritik falë aktiviteteve që i kemi bo në rinin e hershme. Edhe kur ulemi ndo njëherë me diskutu edhe për çështje tjetës edhe për çështje sfide kombëtare edhe për politikën edhe për apo politikë. Dhe me thëmë besoj që ja qesim një farë kapaku ati diskutimi. Shumë e vërtet. Jo, në pas nga krymë e për tjetë arkite. Okej. Se ka njëherë të full na poharojme dhe cila e ka bo pytjen. Që ka njëherë poharon që na orë dhe në emision. Me qka nuk pajtohemi as njëherë. Nuk pajtohemi me faktin që unë jam person që jam vloj ma shpejtë dhe u a them njerëzve në ftyrë ato që e meritojnë edhe besiona mundohet shumë shpesh me e menagju situatë ndryshe dhe unë i thom, jo, thjesht nuk bën, këtë shëshëri nuk bën. Shumë shpejtë. Edhe kështu që kjo është diferenca ku na nuk pajtohemi. Spa ku unë me besionin. Jo, që është shumë e vërtet, po në këtë pjesë gjithmonë mundona pak me ullë Paulinën, mi thonë, mos e ka dole, ndështë asë është bërështë ashtu që shpo me ndonë. A unë e vesh kur është ashtu që shpo me ndonë, e di sak që po reagoj. Spo. Qka të nervozon të konë? Që kjo? Pjesa që më nervozon të më thonë është kjo pjesa kur ti tenton me i menagju njerëzit me më shumë se që meritojnë. E që kjo më bënë nervoz. Po, dhe mu dhe pak më bënë nervoz që ajo pjesa kur ti reagon të na shumë shpejta, din, që aty së përputan. Po që edhe ja përshë, nuk po, që aty ndeshemi. Momenti më i sikletëshëm që kemi kaluar së bashku, momenti më i sikletëshëm, është që kjo pjesa e një moment i sikletëshëm, është kur kemi qenë duke imbajt provat e njërës për shfaqeve në një prej institucioneve në pej, edhe ajroja institucionit nuk e ka di që pas dite kanë me qenë dy vajza treja që kanë me pas aty prova, dërko që na kemi qenë duke imbajt prova, a i ka qenë i të merun prej zoni që e kanë di në katin e dytë dhe ka hy ashtë si një njëri që vëqë po pre që ka me i gjithë, ndoshta që ka me po, dy hajna, po se di. Edhe kur i ka gjithë, dy qika treja që po e lujnë ka një rol, ka qenë të mersisht njëri me një ftyrë shumë që sharoke, ndërko na kemi qenë sikletë, se asë nuk dishim janë spigu, ndërko na vike me kesh, edhe ai person ka qenë... E, shri zonin pak na bërtit e mëso, tutu në bëmë dhe pak. Tutu, aj tutu na, edhe ke moment ti për i sikletë shumë, po e te i kalumë dhe qysh. Unë nuk përmarës kështut konkretisht si sikletë, po e kom pak në veri këtë periudën kër vjen ti për vikjan pej. Edhe gjithmonë unë e ma herë, du nga mjanis negociatat kër vjen ti. Du nga mjanis me folë, me njështë të caktum që kanë më kujtjes për pjesën tjetër të familjes për fmit. Edhe unë du nga mi kalëzu, sa është të rëndësishme që kena me doa që kena me folë, që sa shemi po, e tjerë, e tjerë. E dim personi aktuar për këtë folë. E dim për këtë folë. E që kjo pak mje psikletë, që kjo pjesë që nuk mundë me bo që aty e të hokë, që aty për që aty mu taku. Jo, definitivisht nuk bohet. E të so më rëndësi. Në rëndësi nga përdoli. Si do më përshkruaj e të dikush që nuk më nje? Unë mendoj që të gjithë ata të cilë përnashojnë tash edhe nuk të ka një hurë, unë të përshkruva deri që tash të mam ashtë të që shje. Pra, person që jep atmosferë aty ku shkon, person që jep me të vërtet energji pozitive, që ka humor, edhe që është njëri mirë. Normalisht, nga kjo mirësia, unë e mendoj që shpeshere të i kalion i limitin edhe në bërë nërvëz, po prapë se prapë është shumë mirë që ka ka shumë mirë si... Zakonisht njerëz që më njohin mu, do më thonë ka edhe shoqëri tjera që me kalimin e kohës njerëz formon e ndërton e gjithmonë e din që edhe ti e kom pjesë, vazhdon me qenë, po në historitet e kaluarës e kom pjesës e imja.
Edhe unë gjithmonë thëma, dimri një Paulina që është konë me mu, ka flëk të gjata, që të ka shumë flëk e mba në krytën e. Dhe me kështë mërë e përshkruja, më dhe më thënë, kjo është vishë një përshkrimi shkurt, se zakonisht kur nuk flasë për, dhe më thënë, për aparencën të ndë. Gjithmonë flasë për, a dini Paulina që jena shku që tu kena kjesh, kena bojqë të bashkë, kena bojqë të bashkë, edhe dhe më thënë që kjo është mua beti që gjithmonë kur full me din që ka të bëj me Paulinën. Okej, okay, trego tri gjëra që të pëlqejnë më shumë ti tek unë. Jeri shkurt, kështu trak trak trak, edhe unë tri të fundit. Ka shumë rreth tash shumë të. Mm-hmm. Thuaj diçka. Tri më solide, më të thjeshta. Je shumë humane. Okej. Okay. Je gjallë. Edhe unë mendoj që je shumë origjinale. Oh, kjo... Kështë asë të pas në thonë asë njëherë. Asë njëherë, faliminderit, për një vetë në kështë si Adidas, ose një në fakt, tri gjërat të cilat dëbojnë shumë për shtypje, është fakti që aty ku shko një atmosferë dhe që kjo prapo e them që ju mungon njerëzve sot, ju ka humbaj shpirti, ju ka humbë njerëzve shpirti i ndjenjës e pozitivitetit edhe atmosferës e mirë, është pjesa humane që nuk dënë me u diskutu, edhe ajo butësia që dhe me thonë një si pa mbuk, shpejt kanë, shpejt preket, o, ka dole se kjo butë është e pushtë. A i dhe i sa brave shukatë. Këtu pytje kënë të mrekulushme, edhe kjo bisedë gjithashtu ke mrekulushme, unë nuk kom paramendu që ndë një herë kemi me pas diçka të tilë, e di që shumë njerëz të cilët po na shohin janë të kesh me lot, se na ngjohin edhe e din shumë mirë që sa vështirë patë me realizu, pa qesh edhe pa u kthyer shumë shpesh nga fillimi. Kështu që për mua ke definitivisht kënaqësi dhe po besoj që kjo intervistë ka më mbet një kujtim tepër i bukur për ne edhe për fëmijët tonë, sepse besoj që na duhet me dhon shembull edhe për çikat e reja, po edhe për çikat tona, edhe për fëmijët e krejt botës edhe gjithë ata që po na shohin tash, se sa më rëndësi është me pas shoqëni të mirë, edhe ajo shoqëni me vazhdu ndër vite. Hyrje dalje të njerëzve në jetën tonë ka me pas gjithmonë, por njerëz të cilët rinë aty e bëjnë diferencën. Unë përdallim prej teje, unë gjithmonë kam imagjinu që një ditë kemi me pas një diçka të përbashkë kështu. Edhe pse jemi të kundërta në profesione, diçka gjithmonë kam pas një parandjen që mund të më bëj diçka bashkë. Yeah. Edhe po më vjen shumë mirë. Para mendoj edhe... që kena me shku në pushime. Po kisme të qatë një milionshin. Edhe për mu ke kënaqësi me që janë pjesë e televizionit këtë herë, edhe një kësisht në basket mua bet me ty, edhe besoj që kam e mbet një kujtim shumë i mirë, edhe sinqerisht të më vjen shumë mirë që isha pjesë